Ndreqimi publik në durës mbetet një prej qështjeve problematike ende të pas gjithura, ndonë se kjo zë është pjesë e një prej taksave vendore. Pjesë e vëzhgimi të Adrianet këtë herë ishte rruga Mujol-Qinaku, një prej rrugve të brëndshme kryesore të dursit. Si gjithë dhe shiet nga pamjet në shumë pjesë të kësaj rrugë në për kalimtarët mungon. Kjo vetëm si pasoj e mungesës së mirë mbajtjes nga ana e strukturave përkatse të pushtetit vendorë. Këtu ndryqimi i vetëm vjen nga reklamat dhe fasadet e bizneseve në dy anët e kse rrugë, si dhe nga dritat e automjeteve që sharkulojnë në këta aks nga më të rëndësishmit në qytet. Mungesa e ndryqimit publik duke zhytur në ersirë segmentet të caktuara a rrugës në qytet, vështishëson së te përmi lëvizin e lirë të qytetarve duke rritur mundësim për njëjarje të pakëndshme. Qytetarët dursak si taksa paguës të regullt meritojnë një tjetër standart shërbimesh, si dhe qytetarët e tjerë të vendeve më të zhvilluara europiane.